Today, the ranks of the... Prokuroria ka zbuluar të tjera detaje mbi rekrutimin e luftëtarëve shqiptar drejt Sirisë nga ish imami i xhamisë së fshatit Leshnicë të Pogradecit Almir Daci. Fjala e Allahut jet më larta. Organi i akuzës dërgoi në gjyq 33 vjeçarin, i cili mësohet se ka pasur lidhje të ngushta me Bujar Hysën dhe Genci Ballën, për të cilët vazhdon procesi në gjukatën e krimeve të rënda. Në përgjime të organit të akuzës Daci i referohet Genci Ballës si hoxha, ndërkohë që i kërkon njërit prej të panderuve lek, pasi gjendja në Siri është mjaft e vështirë. Në dosjen e dorëzuar në gjukatë, prokuroria ka përfshirë dhe dëshmitë e familjarëve të Erion Alinji, ish komando në Zallherd, edhe ky i dyshuar si i vrarë. Alinji, me origjinë nga Leshnica, është dërguar drejt Sirisë në shkurt të vitit 2013. Familjarët e tij akuzojnë Almir Dacin për rekrutimin e tij. Po ashtu Daci akuzohet dhe për rekrutimin e një tjetër ish komandoje, Almir për Leka, ndërkohë që nga interceptimet janë zbuluar biseda mbi thirrjet për rekrutim. Sipas prokurorisë, në faqet e ndryshme të internetit ku urohet për festën e Bajramit, disa prej të dyshuarve kanë bërë thirrje për xhihad. I tillë është rasti një 70 vjeçari, i cili krahas urimeve për Fitr Bajramin, lajmëron se ndodhet në tokën e Shamit, ndërsa u bën thirrje djemve të rinj të shkojnë për xhihad. E ndërsa Daci, që ndodhet në Siri, çohet në gjyq në Shqipëri, çështja e rekrutimeve vazhdojnë të shqetësojnë shërbimet sekrete. Mediat italiane i referohen atyre, duke shkruar se ISIS kërkon luftarë të gatshëm në Shqipëri për t'i çuar drejt Sirisë. Madje sipas tyre, Shteti Islamik shpërblen luftëtarët me paga që shkojnë deri në 2000 euro. Mjafton që të rekrutuarit të njohin gjuhën italiane dhe të kenë njohuri kompjuterike.